Logjika është që drasa nuk duhet me prek tokë, pas të arsye. Agaj dhe unë, do të shkojmë. Të dy me djathtë. Pra, në rast, Shu, a bën të dy? në rast se kam dyshime, shkoj them Agaj, të lutem, shife herë se ndoshta. Do me thënë, këmba nuk duhet hequr në asnjë moment. Ne në mikrofon. Ë? A? Anduel, këmba nuk duhet hequr në Këmba që keni vendosur aty në asnjë moment. Ju mund të përqafoheni, mund të kapni për dore, mund të rrini të bashkuar, të larguar, Po, me këtë që të jemi këtu, me të distancuar. majtën, a kemi? A din, por këmba për asnjë lloj arsye. Në moment që ti e vendos këmbën, ajo këmbë nuk lëviz më. Dakor. Okej. Majtën. Ta, jo. Pra, do thotë nuk pezullohet, do thotë nuk penalizohet në rast se kama shkon pak para ose pak mrapa. Por penalizohet në rast se ty Bjen drasa, kofa. ë? Nëse bjen kofa. Jo, nuk është me tra kova, në rast se drasa të prek në tokë. Po, po bjen tokë. Ose bie edhe kova në këtë rast. Po, kur bjen tokë, bjen... Okej. Unë do i vëzhgoj të A gjithë nëse shkon pak poshtë, pak nalt, s'ka dert. Po e randë No. tash. Me Tani, kë e ka? po Qa no? pishet. Nuk është problem. Sfida është kush Ë, me dorëzohet që Andrean. Po, Ças, ça si po, mund sfida është digjesh? do të thonë momentin që juve zoje da, zojushe, ju bjen kova në tokë ose ju has drasa kështu, keni humbur lojën. Po po ra kova që në fillim? Humbe lojën. Po jo mund t'bjerë. Po pra, mu, a pikërisht pra duhet me qua avash, pra. Është me, ë? Me bashkëpunim, Me ë? bashkëpu. Ë? Kemi Ka po presim Andrean Po dhe... presim Andrean dhe e. ë, ë, me Erandin, me Erandin. Aha. Ah, Që them një sekret për lojën. po. Sekreti për lojën është që duhet patjetër ta acaroni njëri tjetrin që mos ta kemi në lojë kundërshtarin, që kundërshtari të bëhet me nerva dhe të, ë, të lej, ë, të lej lojën, pra, ë, e ke parasysh. Po tash. A mund njëni ma përpara tjetri ma mrapa, a jo, a dy të njëjtë? Dy të njëjtë. Dy të njëjtë, kështu. Por nuk do të thotë, në rast se për shembull e shef ty yll, Big Mamën që e sheh kamën pak mrapa ose e çoj pak para, nuk e penalizon. E penalizon në rast se i bie kova. A duhet një plevis në arenës? Edinara. Edinara për maicën. Po, do ta heqësh, a po shka. Hej, qysh është? Plevis në arenës tani. Lojën duhet Duhet gjështë me me duk qitë në ngjyra, më fal se Po. s'thash. Duhet edhe me që deri nalt. Momenti që Po ti ti bjen pse ja the që tani tani na këtu bjen kur grë. erdhëm Po tani e pas. pash. Jo, ti e ke bërë me qëllim, Ujë, ka? sepse ai e tha që aty brenda. Na, mo, qysh dush mo. E që të Unë mendoj që Big Basta dhe Estri jam i sigurt që do keni ftohtë. Po. Pse di, pse mendoj? E po tash s'ka problem Avash, son. avash, do të Oh! Me vëmë në rast se të Po që po çka bëhet? O Randi, ai Në rast se rrëzohet to, e, është ajo që nga nisja Kush penalizohet. rrëzohet? Rrëzohet kova, që nga A, nisja po s'u rrëzu penalizohet. kofja. Po, Jo. S'u rrëzu. nuk u rrëzuan në rast Po. se thash o yll. Po, okej. Po, në rast se, pra duhet abs absolutisht në moment që bie gongu, krejtësisht avash e filloni lojën. Dhe në atë moment kova, Imagjino të mbaroj kjo loja për një minutë, gjithë plam pam. okej. Ti thua se A mund shkojmë në banjo? Erand, besoj që keni ngatru masën ti Andrea. Dhe kam një lajm të mirë Erand, Jo, për ne të një dy ma poshtë, një ka dalë Hana. Ketë easy. Ja Po kush. i lutem Hanës, sonte Veç një sekond, thuj vetëm- Me ma hek pak mallin e mërzin se jam që flas. Ti di Big Mama. Ë, Atëherë, ë, Esti dhe Big Mama janë dy të eliminuarat e para. Pra arsyeja është që Big Mama ë ka shkuar Edhe tek Andrea, ë, nuk është tu, ë. ë nuk është duke ë ardhur. Pra Erand, edhe një herë. Duhet ta ngrini kovën avash. No, no, mos e prek, me kom. Po pra, me Po. S'bohet me dorë kështu. trim. Jo, e, pra, kjo është, domethënë, të lumshin kom. Si që tha tha gaj. Në momentin që ju bje kova, gjatë ngritjes, mirupafshim. Në momentin që ju bie drasa, domethënë, ju has drasa, edhe pse e keni kovën lart, ju has për dhe, mirupafshim. Okej? Ju mund të rrini të kap për dore, mund të rrini të përqafuar, bravo. Por, loja fillon me rënien e kongut, dhe përfundon kur ju të dorëzohet i ë dysha, ë dysha e fundit. Pra, ë keni punë, me pak fjalë. Keni punë. Por gjithsesi përshëndesim të gjithë ata që janë të lidhur me hënën. me Pra shumë që ë direkt e- shohin shumë njerëz duke parë hënën dhe i kanë në mendje dhe në zemër. Zemër. Okej. Fillojmë? Hajde. Big Mama, hajde se ne jestin vetëm. Mama! Po mama s'është valla, prit vi mama. Okej, pozicionohemi. Poziciono që ta kuptosh. Ja e kuptojmë aty. Okej. Në rregull. Sa të vi Big Mama, sa ta U je kuptoj vesh Big fiks Mama. me blu Andrea. Andrea, Erand, se ty në ja, ja u thashëm. Pra, nuk të eliminon në rast se për shembull kama e Erandit ose kama kundërshtarit lëvizi pak, shkoj pak më mbrapa, shkoj pak më para etj etj. Të eliminon në rast se të bie kova ose ë të has drasa ë në tokë. Në mbyll, tani, një këmbë këtu, një këmbë këtu. Kaq, shkurt, mos na lodh. Atë keqen. O zemra, një këmbë këtu, Ishe një po këmbë ti me këtu. qumështin Vita, prandaj. Te vang, hyri bashkë me kovën. Po e di, mo e di. Hajde, hajde. Pozicionohemi dhe presim rënien e gongut. Ço se Big Mama, ço. Allah, dorë jo. Big Mama, pse e flliqe fakirin? Pse e flliqe fakirin? Pozicionohemi. Për ata që do shkojnë, hajde. Koma ka dale. Mos e përshovi Jo, që jo, Pozicionohemi po thotë o burr. Drejtojmë, drejtojmë. Kujdes, kujdes. Mreqe mirë atje. A është shumë e rëndësishme në momentin që e vendos një kamën dhe kova ju bie, jeni të eliminuar vëlla. Momentin që e vendos një kamën duhet krejtësisht me kujdes me ngrit dhe me mbajt gjatë gjithë kohës. Okej. Dhe presim rënien e A gongut. mund ta bëjmë kështu Pozicionohemi. anash? No, pozicionohemi. Si, do, nuk nuk e di atë. Do të shkoni, do të shkoj. Do t'ju shkoj të Mos pyes. e luaj, mos e luaj parën gongu. O Elinara, Pozicionohemi. thjesht po, poziciononi këmbën, poziciononi këmbën Andrea, Erand. Pos Okej, avash, Ka dal, ka dal. avash. Moj është. Urime. Fitof më i miri. Kjo a loja. Tani fillon luhet. Oh, sa kjo. Je të levit shumë. Kujdes! Veç moje që aty ku e ki, mos e lu. Edhe dorën. Unë jam e randin, pëlqen me shku te fakiri, si më i miri. Ati na të levit shumë. Veç më sabet me këshyr ata e me, me të shku kama. Pra, në rast se ë drasa, o, kujdes me shpirt. Kujdes me shpirt, mund të përqafoni, sa cute. E, janë përqafu e randi me Andrean, Estrin me Big Mama se janë përqafu. Bravo. Përshëndesim qumështin Vita, qumështin më i mirë, me cilësi më të mirë. A di se këtë O, kujdes, kujdes. peshë. O, sa cute, sa mirë. Unë jam këtu për shpërqendruar ju, e? Mund t'i ndrojmë këmbët? Absolutisht jo. Oh. Ti jesh aq i shpejt sa ta çosh tjetrën direkt babam. Jo, e mban njëri e Njëri ndron. e Jo, ndron jo, tjetrin. no, absolutely not. Qyshin ato në eci zotnime. Me atë këmbë deri në vdekje. E që ka dënim me i kamë, thoshit, rrim me i kamë. Marova. Mos fol plak. O, sa kjo, sa mirë. O, as i Andrea, mos preke, më prek, as i a? preke. Jo, i thash Kena na Pra, marrë mund, të drunin. mund ta ngacmoni njëri tjetrin, pra që ta hutoni, ose në rast se doni ju ngacmojnë juve. O, Urdhëro? Jo me të ngacmu me dorë. Jo, me dorë jo, me dorë jo. Thjesht po e thrisem për Jo, të jo, unë e preka, thjesht e preka, Jo jo që ta... vetëm kovën më të qumshit. se. Hana. Open. Shit. Relax. Po pse? O, sa cute. Lejote edhe Unë e ti e shohim kovën. Më fal, ne të dy e shohim kofën. Kofa. O, sa vjerë shpjarë. Luk thotë unë. A doni t'ju marrë kitarën t'ju këndoni e këngë? Sa kërkon shumë e luk hapa. Më shumë se. Jo. Jeni përqendruar shumë të koha, s'keni gjënë të rreziku. Ta shpjodhi që kjo mu lodh dora tash. Po. Kujdes, a, nuk shkon. Jo, hiqe dorën, hiqe shpjodh. Shiko, mund ta moni, ora, mund ta mosh edhe ke bluza kështu. Një herë tjetër plaka. Ta mosh edhe ke bluza një. Ose çoje pak se ka xhep hudi këtu, ja për shembull kështu. Kujdes. Ashtu. Mbajt. Bravo, o sa kjo, sa mirë shpjarë. Për të gjithë ata që po e marrin kofën, kujdes shpjart, kujdes shpjart, do humni, ja. Jo, lema mua, lema mua dorën, lema mua. ja. Ulet ti s'ka gjë. Ta Je pa mollën që ke në dorë, ti moj cuca malës. Frederik, të përshëndesim, Frederik! Pelshaj ka dale. O Roni, Jo, ku jo ne shpjart! Kujdes, O, kujdes, së mirë. Mos më lyt dorën shumë. Kam fuqi sot heq. Kujdes. Shumë keq. Jep ma mollën që ke në dorë, ti moj vajza. O, qarë këngë. Me Elina nështë. Sa këngë e bukur është kjo. Në fund tani. Ëm, Je të levit shumë. Pa ta thënë se do të mungoj Dhe s'do di ku do jesh ti Para ekrani të imagjinoj Me popcorn diku në shpi Dhe të presësh për, për mua Më lart, ha ngri. Në këtë stem të nis të luaj Me kafsh dhe njerëz të huaj Ku do të gjej do të them të dua Dhe të presësh për mua Në këtë fermë të nis të luaj Me kafshë dhe njerëz të huaj Ku do të gjej të të them të dua Të të them të dua Të mund të moduloje Ah, Dielli hëngue në gjelit Ja ku iku dhe kjo ditë No, no, no Në mëngjes Sa se di ti? Jo ti. Si se di? Çdo natë pres diellin të lind Po, po. Të më sjell lajme nga ti. Çdo ditë hënën përcjell Të të vi të flas me ty Të më thot. Të të thot sa shumë të du Të të thot se sa po vuaj Të të thot çele dritaren si zvi Opa, op, o, o, i ra kofa Të dua Të të thot se sa po Lu vuaj shumë e... Të të thot çele dritare si dhi këtu Dy sytë e tua Ja ta me ulë se. Strofa 3 se maj menjëra. Kjo ishte e treta valla që knove. E tre, ishte dyta kjo më burr. E treta është me lulet me kështu. Qaj të vëmë. Po, jo, ajo është refreni më ti. Tjetër. Se kena knu bra bako. Po ik merre kitarën ti edhe jemi që jemi punojmë dhe këngën. Po s'lejohet me lëviz. A s'lejohet me lëviz? Po qa po u derdh kova këtu duket, nuk është se ti Jo po nuk është rru mu zerdh kovën. kova. është. Për shembull po ju ra drasa, ju asim tokë, mirë pafshim. Po e shef Agaj, Po ta pyes Agajn. Agaj tu do mos shkoj ta marr pak kitarën? Aga, mund shkoj ta marr pak kitarën të lutem? Testu. Aga, mund ta marr pak kitarën të lutem? Dymo. Të lutem. Shishe. Jam të luj. Po marrandove. Gjë bën O, çoje, shpirt sa të dut, qile kofe në folë me mu. Çoje, po, po. Pa hi koma ime, o mama. Kujdes, kujdes. Në qoftë se do ta lëvizësh radhë, Që vetëm duhen- thuaj, e duhen që mbaj shtëpi. kollën. E sa po shoh keni dëshirë të shkolim fakir. Atëherë ju urojmë fakir lëk të mbar. Na është më fakira. Kur nuk shijova një gjë këtë. Nuk e dim se qa mund të jetë. Nuk e di. Presim fare. Po, Vazhdo. Ti Kjo gas moj. gas se. Ky, ky nuk ka bo bajat më. O, bre. I, qa është ajo aty me të pishina? hm? Mos u kap. Qa fluturoj aty sipër të pishina, më? Po, di unë se parë. E, Pi kjo këtu. Po pse se keni mulu pishinën apo? Ke krau tjetër. A? Unë ju më pi, dhe të e të kështu. Po bëre kështu ti ule i çik gjurin. Me kë gjuhë? Kush të pi? Kjo apo tjetra? Tjetra? Po ti ikën këmba. Tjetra apo kjo? Po mikën thjesht u ula kështu me Tash ju pijet koma djathtë. Mos e ul se Thjesht mos e Jo, e lëviz ulëm shumë, se se na hup edhe varas peshimin në kamën tjetër. Se i të lu shumë. Ose më të lëvrit kamën. Një kështu po. Pre minor? Bojnë mi, mi. Po bjeri pak e burr. Pse nuk dëgjohet? Po bjeri pak. Prit. Prit se e ca vrapë, s'ne dot. Qetësove pastaj. Qetëso, mos jep zër. A, dana. Çdo ditë hënën për të që të vi të flas me ty, Pi e majta? të të thot se sa po vu, të të thot, të du, të të kujdes, mos e merr me stres. Ose fundja, pse t'ju them kujdes? Anduel, Po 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 po. më ardh Dana më na pengu? Është problemi i Danës. Jo, s'është problemi i Danës, po do të Dana Me te veten, fakiri. fakir. Ajo ti vjen. Shovari, dine? A mund të pyesësh pak e ndrojmë dot këmbën? Ha? Eran? Ta ndrojmë kamën. A mund ta ndrojmë Me këmbën? Henry. Jo, Pra, Sigurt? no, no. Ma atë kam deri në fund. Ore po shko pyet valla. Po vlla, Po e unë thash pyeta fillim, unë i kam bërë Anduelin, gjitha vlla. pyetjet o vlla të mundshme. Se ngjut që e pyeta unë dhe tha jo. Nuk ndryshohet kamba, mund të ndryshoni dorë, mund të ndryshoni përqafimin, pozicionin e përqafimit. Djathta. Por nga momenti që e keni ngrit kovën, këmba assesi nuk Bëj shiko ndryshohet. mua, bëj çik kështu. A, na kështu, kthej kështu. kështu. Mirë, jo, nuk bëj mos më mos e. Se mos shoh që Pa ta thënë se do të mungoj Dhe çdo di ku do jesh ti Para ekranit të imagjinoj Me popcorn diku në shtëpi Dhe të presësh për mua Në këtë fermë të nis të luaj Me ka dhe njerëz të huaj Ku do të gjej të të them të dua Dhe të presësh për mua Randa, e shef kohën? Në këtë fermë të nis të luaj Me kafsh dhe njerëz të huaj Ku do të gjej të të them të dua Të them të dua Çdo natë pres diellin të lind, të më sjell lajme nga ti. Çdo ditë hënën përcjell, që të vi të flas me ty. Të të thot sa shumë të dua, të të thot se sa po vuaj, Të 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 thot thot që le dritaren silli këtu dy sytë e tua. Të të thot se sa të dua, të të thot se sa po vuaj, të të thot që le dritaren silli këtu dy sytë e tua. Anduel, a më ndihmon dot me një gjë? Ah, e Vetëm ndrove pas zgjidhesh ritmin. atleten? Kaq. Se e kam shumë shtrënguar, po më E vret. ndroj ritmin e. Ta zgjidh atletën. Po të vret. Mos po. Cilën atletën? Të të majtën. Këtë. Po, Armani si e gjurimi, zë. leve. Në në e kërkesë tjetër? Më krup. Pra. Dhe të pre Në shumë të dua, të të thot se sa po vuaj, të të thot që le dritare silli këtu dy sytë e tua. Dielli në kup të qiell Ja ku iku dhe kjo ditë Hëna fshehur në përrua Se nuk ka lajme nga ti Të më thot ç'bëjnë lulet e tua A jetojnë ato pa mua Kur shiu të troket në gjama Të merë malli për mua Të të thonë se gjumë të du jo më. Të të thonë ato pa mua Kur shiu troket në gjama Të merë malli për mua Ja, shi është refren. S'nis dita pa ty, se s'jam mësuar. Dikush të më thot këtë mal, unë si ta shuaj, le të bëhet, si është e shkruar. As mëngjezet dhe as netët Pa ty si dua Edhe S'nis dita pa ty Se s'jam mësuar Të më dhot dikush këtë mal Unë si ta shuaj La, si Le, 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 Ka qënë e shkruar. As mëngjezet dhe as netët Pa ty si dua As mëngjezet dhe as netët Pa ty si dua Atë s'ka problem, mos u As mëngjezet dhe as netët Pa ty si dua E, Ta provoj mirë vetëm femrat për shembull, kur të vike ajo të të thotë sa shumë, a e dini, e mani men, gjo vetëm një femrat e? Po, pra, nuk ka pika ma krejt. Femra, mbani men një femrat. Të të thotë se sa të du, të të thotë se sa po... Të të thotë sa shumë të dua, të të thotë se sa po vuaj, të të thotë çele dritaren, sillmi këto dy sytë e tua, era dytë është. Unë pak më Po, shumë. Elnara, din? Kam të gata, po. Edhe herë, Nena, të të thotë se të të thotë se sa të dua, të të thotë se sa po vuaj, të të thotë çele dritaren, sillmi këtu dy sytë e tu. Era parë. Të të thotë se sa të dua, të të thotë Sa ndroj kamën se jam shumë keq pi herës. Shkë ty se obi mama, nuk u di jale jo, po të shkë ty. Shumë keq jam do do bllokohem krejt. Po u ndrun komët, edhe unë kam fillu me u blloku, po po u ndrun komët, ne marojmë në Ndrojmë, një po. e, në 2047-ën. Ndrojmë krahët. E ndrojmë plak. Po, po, Jo, e po mban po u dot? ndrun këmbët, po Jo, e unë e mbaj, mbaj, po edhe po u unë ndrun këmbët. S'maron ai herë kjo sfidë. Maron ajo se të vete gjaku në fund këmbë plak. Ore, s'maron, po them, se ndrohen komët, pesha, se tash neve na dhem koma që po Ani, mban peshën. era andani, mos Jo, e jo, zgjat. dakord U jemi. Po kry. jo, mi, U ndrohet. kry. U kry nuk e ndroj. Jo, jo, Po se Piku. kam me ty, mi, e kam dhe për veten. E ndroj me piku. E kom për vete, po unë kom smundje. Po be mirë tash U kry. Në dorëzon, Mu e ndroj, maj, mu se s'më vjen du ta mirë që ndroj. ke smunje ti. Unë këtë po them. Hajde. Po Anduel, fale burr. No, nuk lejohet. Jo. Si që tha, kështu që fërkoja Ester nga pak me qendorën Nuk mund të ma fërkohet. Po s'fërkoma se është ke themra dhimbja, edhe ke mesi. Nuk ka të mes, që këtu e kom. Më vjen keq o bi, po, si që tha, nuk e ju. Po më gjithë, provo të këndosh të eqit Sa jam të këndoj e hiq mu. Të të thotë se sa të... Vetëm femrat. ne. Të të thotë se sa po... A, tre, katër. Të të thotë se sa të du... Se kam Jo mi ngrije zonin ti. Se sa po vuaj Të të thotë që me dritaren si një tu dy sytë e tu. E, së të të thotë Se sa të du. Të të thotë se sa po Vetë Të të thotë që me dritaren si Shkama pak ma një shumë tu peshën. Qashtu. Se duna me barazu pak peshën në kom, se vim koma djathtë. A, okej, ani, po, po, okej, de. më falë. Bae tash aty dil la si, la si mi e ke. Pra, bote. Ti qo që është dhe vinë ty? Mirë kam unë e sa, shleta unë edhe për shumë. Si s'di ta pa si se s'jam mësuar. Qa, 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 nuk është ky ritmi. A ndryshon ritmi? Po, jo, nuk ndryshon kjo refreni, ndryshon e gjithë. S'nis ditja pa ty, s'jam mësuar. Okej. Ajo. Nuk do dikush këtë mall, unë si ta shuaj. Le të bëhet si ka qenë e shkruar. As mëngjezet dhe as netët pa ty si dua. S'nis dita pa ty se s'jam mësuar. Le të më thot dikush këtë mall, unë si ta shuaj. Le të bëhet si është e shkruar. As mëngjezet dhe as netët pa ty si dua. Pastaj ke strofa tjetër, ke, ke, ke e para, të të thot jemi gji- ke, ke fillimi, si fillon ajo? Të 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 kam thënë se do të mungoj E se diku do jesh ti Para ekranit të imagjinoj Me popcorn diku në shpi Këtu, këtu me u bo Meshkujt, vetëm E kupton? Duke pritur për mua Në këtë Si mirë komën. Se kam mirë se si të më lanë peshë, o burr. Hmm? Si të më lanë duna me pas pak barë, se të më nejtë, sikur me nejtë kom kacela, di qa kom Qo ma kacela. poshtë. Po. Qo... Qa është... E kupto këtu vetëm meshkujt, që e dyta ajo të të them që të dua vetëm femra, mas ne. Nuk kena në kushte për prova, se... Mendjen se kena. Hop! Nëse megjithatë, nëse doni ta leni lojën, ta leni lojën edhe me shku dhe Okej, nëse keni dëshirë. Është Por mos u mërzitni, sepse unë pi Golden Eagle. Nuk lejohet. Nuk lejohet o Big Mama. E don ti, ja do thoja edhe Randi, ma jep edhe mu. E dua dhe unë thotë ajo. Nga Edhe unë. belaja këtë kam. Kështu që më mirë shi me sy e plas me zemër. Jo, s'është në gjë kush e di se. Mbaj mend veç. E kemi. Se kam. Aga, mund t'jap pak Golden Po Eagle? mund napish, ne si ju kena shërby krejtve kur keni Po pas. vllaun me pa lojën. Nuk Po është dikush shife tjetër që shef lojën. Ne. Ekuilibrin vlla. Aga, të lutem, mund t'jap Golden Eagle? Po vlla. E kam këtu me vete. Po okej, po po lëviz ti, po e shtym poshtë. Jo, më lere, s'ka. Do të më shtrika. Aga, Big Mama si ka rënë energjia, ta mbush me energji me Golden Eagle? Me kupton? Mirë e këtë se suspacion. E, ajo është po është ime, ma Pikë pyetje? ta luaj çik këtë unë gjunin. Ue, unë piva, ose unë piva. Ja kjo është Mos tamam. dorëzoni se Mos dorëzoni se nena ashtu dorëzu gati, se shive që është. Të të thotë se Edhe shumë Big po Boss janë vuaj. Big Mom, Big Bosses. Po pi, mo. Si qa vujtje që është? E unë kam problem me Messi për besë, po fat jem se jam Mujëll me jam dorë. kër fermer. Jo, Se ju jetë Aga, të lutem, mund t'jap pak Golden Eagle fermerëve? Re, mos shkëtu shalakot. Jo plako se do na rëndosh. Jo, më lere. Jepi nan, një big mamës. Nanës. Megjithatë unë Nanës e rrezikoj, fratë. sepse Golden Eagle është gjithmonë aty për njerëzit që kanë nevojë për U, energji. hajde një, dy, tre, u. Kujdes, mos e merr me stres. Hape gojën dhe pi Golden Eagle. Çdo mëngjes. Mos e pi krejt se nuk të bën mirë për shëndet. Ne mos Jo, e por gjapëm lemon Ku pate. dhe me Mu më Dikush tjetër do nga Golden Eagle? kavilja. Po. E, Më është bloku kavilja. Ja kemi. Ë, kjo këtë. Kavilja, ja. Ty të dhëm tu, ja. Poshtë nëse do. Është ajo, Ashtu e shiatiku, erne diskale, klavikula, jo, klavikula jo. Fillimi. Dush me ngrenë. A lejohet me pushu tjetri dhe Po jo kjo, kjo Me kënej majt që është njoni. pesha. Opa, opa, Eli, kujdes, Po jo, kujdes, Eli, kujdes, se kujdes. unë, Mos po, luj, të mos po të më luj. rëndosh mua, Po s'po të rëndoj fare, më. Po 115 kg imi goce. E po çfarë? Ti kot me majt komën në ajër, s'ka problem, se e ma basta. Ti ulët. Ngam. Bënja kështë të komës, të ndena. Oh, e djathta mërë Po burë. të asaj në bënja, që shtë Po të lejse. Qërë? Shtë bënja. Se dim sa shkon. E për dhim. Jo, s'shkon. E çfarë ishte prishur se kemi Le, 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 kqyr S'ka shishe. lidhe, s'ka lidhe. Merret e atje unë e këqyrë shishën. Bënja komës, që shtë këqyrë mu. Gallata është që s'është pesha ke koma Bravo, bravo, që man. bravo. Hajde, çfarë thot? Qumshti më i mirë në botë. Një sqarim, Vita. e, një sqarim kemi Mua nevojë. koma ne. Lejohet me i ndru komën, domethënë qofse unë pushoj e man ky tjetri? Asesi jo. Asesi jo, domethënë, Momentin që kama jote ikën nga ajo, opa. domethënë. Pra momentin që këmba jote ikën nga, Atë që se ha, mirë pafshim. Ta kompleksoj vitën tash, Okej? ta kompleksoj. Kështu që po, mund të funksionojë që ta mbajë ndërkohë kamën e ke aty por ta shmpish. Herë Po një si herë ta tjetër. qpi, duhet ngrej dhe këtë në ajër, unë kjo, Jo, jo, atë kjo jo. më pijet. Nuk Atëherë pijet Big- kjo. Big Mom po menaxhon shumë mirë, pra po ulet herë mas here kështu me gjëra, kupton, po menaxhon shumë mirë. Po, se kështu i bie që... Jo, më s'kam për... Mund t'ja fërkoni njëri Mos tjetrit pesho shumë. këmbën. T'ja fërkojmë, po kështu i bie që qumshi vita po na torturon, e kupton? Qumshti Vita është qumshti më i mirë në botë. E, Vita. ata po them, po. Për yll, vazhdo yll, momenti jot. Po jo, më është ke kavi, unë e kam Kush te kavilja. kujdeset? Nuk, nuk kam problem uljen unë. Unë s'kam problem gjuri. Unë kam problem kavilen. Mbështetje. Jo, po jo, easy, easy, s'po ashtu ti. Po është easy peasy. Oj ha. Po është bie ajo fare. Këtë natë. dashnin që mos kam. Po, pyetjet ja bani kryefermerit. Pyetje, vllai, ke pyetje? Pra, mos të harrojmë edhe herë. Qumshti më i mirë në botë është vetëm qumshti Vita. No, no, no. Qumshti më i mirë në botë është vetëm qumshti Vita. Jo, Vita, po fort. Hajde. Qumshti më i mirë në botë është vetëm qumshti Vita. Por jo baf mirë, gëzuar. Sa mu kanë pi. Kujdes kamën, kujdes kamën se po derdhi qumshtin. Shumë më pak peshën. Jo, jo, se kam për ata, jo, se kam. Për çka e ke bërë? Të të them sa shumë të dua. Kë kjo e kam shumë dhimbje. Ka nisë të mvillet, pejtë unë dhe dorëzohem, mësle. A i ke drejt? Gjë për vjen? Të të thot se sa po vuaj, të të thot liro ma këmbën se këtë natë s'do më shosh më mua. Hajde, që ma poshtë. Të parë janë Ester dhe Është smura, por nuk kam çfarë bëj. Kujdes, kujdes më. Kama vendoset e plot, ë, kama e plot tek drasa. Andrea, këmba e plot te drasa, të lutem. Okej, në rast se kamba jote has aty, ku do të çoj te shtëpia. Ku has? Nëse has kamba jote te ajo, te ajo. Ore, çaj të folë, vla. Hajde më këte. Po jo më dha, arrin kam po kështu. Jo, a, më- O, Andrea, mos leje se ai provokon. Jo provokacja. Unë provokoj. Bravo Peja, bravo Peja triumfo, tri, si, triumfuse, Peja jonë, Shqipëria jonë, si tha Ylli. Peja jonë, Shqipëria jonë. Nen. Ardana, Je tu e majt për vete, po mu po ma lën keq tani. Qa me bo vëlla? o, e rëndë. Ik mi, Andr, ik. Please, please. Luj tash ti me atë komën arena. Me djathën nëse vjen apo ta çashtë. Pra, Nuk kom thonë Peja jonë, Shqipëria jonë. Peja, Kosova, Kujdes, o, Shqipëria Andrea. jonë. a, okej. Do më thonë të trijat me jonë. Shko gjamë, burë. Andrea, kujdes me këmbë, Andrea. Basta me Elenare. Andrea, Po bjerë më këtej më Andrea se do na lesh qyryk, do A, aty! Oh, Oj, të ranu. aty poshtë Hajde, pre. naja, hajde. o gjet ai pozicion tash si Se një 80 je. si kështu. Dardana, Dardana. Si kryefermer. Hikani. Jo. Oh, Po që nga hirë, Shtrejt, Eli, ti omi. unë mos më prej kas në ta. Kena kështu. Era fajate. Bravo Peja. Pejond, pejond. Një pejond dhe një pejonde. Që po ju them shpinda. Që ma poshtë. I feel good. Da, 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 da. Hana, hana. Know that I would. lëshohet. I feel Tash e pikë tek pikë ishte kama smur garda. that I would. So good. Mos më, mos më, mos pase. So good. Okej, bordo. I Deri got s'kam të you. garë. Se s'kam unë, janë ato që kam marrë mbrapa. I feel nice, my sugar is spice. I feel Marrë nice, my qika, sugar is spice. So nice, so nice, 'cause I got you. And I hold you in my arms. I know can do not wrong now. Billie Jean, rock my world. Vetëm mos e të ri shumë nga vete. Ka më botë, është shpirtin. E, përfitues, kujdes, e, super dhurat. I kile qumësh për buxhetin e konvertuar në cigare Ajde, ajde. Ajde, plus ajde. 3 kile oktapod në Qumështi kohë. vita është fjalë pak. Kujdes. E punë shumë. Këtu më vjen dona. A na hek që qenin? Mirë, mirë. Ja, rriq. Që më ne, ma ka? Ma poshtë, ka? Mirë, që është. Dinare tu ma gjoti. të të them. Jo, ma thelbi është që pesha te kjo Dana. koma, gjithë, aty vdiqa, marova. Andrea, të lutem mos e lëviz kamën. Po lëviz e vlla se duhet ta lëviz komën. Si të Apo bëj Mos e lëviz kamën, të lutem. ma ekuilibrin. Qa kemë po lëvizën? Te drasa. Që kap të kjo, po ç'a të bëj unë tash? Pse se largojmë më këtej? Kë? Aty e ka vendosur Agaj, vlla. Pyeti ti. Këmën që ke vënë fillim, o gjytrym. Këmi. Fillim e ka pas Kamën krejt. e Po e maj fillimit unë dagu pra mos që e të, lëviz. të, të çmpihet i qi kjo, si? O vlla, do ta çoj para. E mbaj e rand pak? Po, po e mbaj unë, që po... Kujdes, Andrea! Me që ata ke thonë s'ka drejt. Me që ata që e ka për mi këtu. Vlla, ata mund e thash po se e di- e disha që do thush. Jo, me Se- që ta the. Ylli, që shkon pak kama para, tash që e shkon ka pak dhënë kama komën mrapa aty s'ka te lidhje, me podiumi, rëndësi e, është mos me të ra Okej, kova. okej. Kush? Shtjella, qa Ku e bë? kemi? E vune komën Po, po, aty më o ka burr. Unë te podiumi. E shef agaj më burr, lemo se shef agaj më burr. Muhabet. S'është ky muhabet. Pra yll, nëse shkon pak kama para, shkon pak prapa mrapa, pa të hast ajo. Drasa aty që tham pshesësh çik me pushu. Lejohet, po në rast se ty të has kama të drasa, atëherë shef agaj. Agaj e shikon Se e dhëndri në çdo i ri. moment. Përshëndesim qoftin vita. Je i papërdorur thuaj se E, s'u tash përdor. dhëndri i ri, e? Pa hyrë në dhomë, dhëndër pa hyrë në dhomë, vlla. Morëm bronkoplemonim, mrëm, tu prit me dalti. Gjithë dynjoja presin nusen, nusja priste dhëndri. Te- Edhe fiks të sjell nana, të sjell nana dhëndrin. Tamam. Sa bukur ishte. Po, që të bëjmë baste? Ashtu. Okej. Baste, Të të them mbështete aty, qele ha? dritare si... Opa. Ja, po në bash. mos e qel dritaren plako se ti je në rregull. Dje e pe, s'ka nevojë. Fali, le. Për zotin e di Shumë i që të livrit. Por për çunat kemi kemi çadrën e Shumë të kampingut. kqyr as Kjo një Që mund të flenje nga në Tjetra. Ose mund të flenje. Ua, bash, bash. Ka me mu po Që s'ke kam tjetër ti Eli? Hajde. Po dru. Veç mos livret. Eli di është bë dru koma. Tani kur të na bje ma kollaj, që ma poshtë, kur të bje. Po po jo në stop më borë. Si me thënë, më ka ngry koma. Bjerë një Po pra, Me thonë më bë dru, dru. pra. Do një çakmak. Do çakmak ti e vlla? Po mbaj kovën. Ah! Të të Po thot. me u majtë kështu Po jo këtë më të majemi ke çakmaku. E, atë bajmi qik. Ke mue? Pa tjetër mi. Ne jemi haleat. Haleat, e kupton. Alea. Haleat, moj, hale. Mora vesh. Kujdes, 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 kujdes. Ule. O, o, Andrea, mos e ula ashtu se Qysh të bjen marrë më bjen pesha te kjo koma tjetër. A, a të lëshoj, a ta i dorën? Big Mama Ester në plevicën e arenës. Yes. Hajde urime. Ju jeni dy fituese sepse sfida ishte që kush e hedhi pari. Jeni dy fituesit Hajde. e humbësit. A je mirë? E humbësit. Hyj, mos, mos, mos ushtro plako. Ju se- jeni në vend të parë, pra nga fundi, okej. Dhe ma mirë, dhe marrë. E je mirë. Unë e mirë, veç te. Baste, odhe, odhe, po Jo, prap. jo, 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 hajde. Hajde se s'po. Pa dhe baste. Baste odhe. O, Albano. Qa bëni ju, e? E, kjo është kështu, kjo ë, është një çik me të fut me kjo stili. Me o, di si më duket mua, ke pas kur bënin fajin klas ne zhurëm bank fund, Me i kom? me i kom mbas dere. Fiks. Grupi si po ndjeni grupi mirë? Si një Me këmbë natë e bëra që dru, kemi si fjetë ndjeni? Në orën 6 dhe tani po rrim në maj të pikalojt me i kom, Tamam. Po që ç'ke të ti? themi, tha. Ti ke krevat ku të mbështetesh. Kujdes, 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 lar, lar, lar. Qa ndodhi? Kujdes. Kujdes ashtu të luaj shumë e kova. Është ujë ke ika ne i mrapa? Lena je mirë? Do të më shuar. Lena je mirë? Kujdes. Po mos e lëshoj. Stanin. Po shumë mirë. jam. Ke dhimbje? Ja. Dritë gjuri, plako. Çoj gitarën se do të Do të thot çoje kitar. Jo, çoje se do të lagështohet. Është antilakstim. Qa të ishi, plako? Grenza afër, e rënë. Ku? Jo, më mirë. Grenz, grenz, o plako, mrapa kapelës. No way. Mrapa te Eca, kapelja, burrë, te kapelja, Oh, te kapelja, nuk e gjerë, plako. Jo, më të te kapelja. Si mora i guri, m'ja vëzhu kofa me guri. Nali, nara. Eli. Pite ku ço pa doganti. A iku më? Iku më iku, ore, po s'ka burrë. Ore, ku nuk fluturon Grenza tash? Qa të ajtë jema? Po ti falja ka. Eh? Në në pi komplet. O, të të el. Po, kush është pi? Qa ben? Do ta lëshojmë. Jo, dhe Lena qa do të lëshojmë. O, Lena, e mirë. Po, po, mirë. Po, po, marak. Lena, do të livrit. Se po livrit me thonë. Cili këto dhe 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 tua Ajo në datën 17 mbushet plako, mbushet ajo, dalim neve. Punë e kuj libri gjithë. Dhe kur të kap. S'kam qa të bëj, baste, mos më thuj kujdes, se s'kam qa me bo mo. Ha. E. Kujdes. Kujdes. Kujdes i qikë se do kërcej tash. Kërcej, ha. Po, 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 po. Kështu plako, shef mu, shef mu. O, prit se po, po ngatrova komët, i iku koma. Po është nenë. Se pa në flet më. 2 3. Basta. Po, jo, prit. Jo, va, o, vazhdi. Do të bësh të Mos rrezikoni kot, mo, mos rrezikoni kot, mo, e. Jo, kam, do rrezikojmë kot. Ose a di qa, Shef mu, shef. a di qa, pse mos rrezikoni? Fundi aloja më bëra më shpejt, unë më rëdhif më pak. Shit, ona iku. Ke dhimbje Messi? Qa? Qa? Ta qoj. 2 3. ha. O! Jepi, jepi prap. Jepi, jepi. Hajde metoda, hajde. Vallja kuksit. O, Opa! lale! O, lale! Ore, O, lale. bumi, lale! Qarkullo gjaku kështu. Si verandin e. A po ma hek dikush qenin? Dardana! Dana, Fokusov knej, se s'ta hek copë, rre. o Dana, Prit. Dardana! o Dana. Hajde këtu. Le si ti veta, lale, ç'ke. Po jo, se s'është fair, kupton? S'është ferme. Më nalt. Nuk është e drejtë. Ka është më nalt Ja, që është. s'është e drejtë. Qa nej, te poshtë domethënë është më Në nalt. fermë. Në fermë. Kujdes se mos bëhet si Dhe a nuk do thuash më ti Andrea Ferm, film, fermë, ferëm. ferm, film. Kujdesi. Më gërvishti më rëpshi. E dhanë të kruti me mu bakir. Ma të keqe se më dhem stomaku në. O bo bo, kush ashtu? Qarë, e? Shpërndau. E mora Allah. Jam shtolle, e? E mora Allah që të këtë jashtë. Ja, Rabbi. Shpërndau. Qa tha je, bre pazati e, shpërndau. Ne më fokuson lojën që ti. O, plak. O! Bol, thash. Bol. Roj, roj, roj! Plako. Figura që lëviz koha, figura problem. E dhanë të gjithë, çdo gjë. Vetëm mos gatim. Tu ore. No, no. Si ai do dorën këtij se unë vetë ekuilibrin. Ta mbledh mas vetes pak. Rritot. Rritesh. Vetëm mos lësh. E lulo. Po, normal. Ah! Ç'ke? E, mua më në pika mba, fare, nuk e kam. Kam këmbën? Jepi pastaj se Pak ju kam e. A si duket e po, kështu arri gjithë natën. Qa vi, apo se kemi live? Qikoj qik, Si pse duket kam e me unë më kafshë, live nga gjithë gjithë me pastën, këtë? Shumë më larg. Fal, fal. Unë dhe Basta kemi një hapësirë. Nena, fokuso. Shumë mirë. Se të tjerët, qi. Sa afër e kam tjerët. Po dhe Po bana afër dhe ju, çfarë? Jo, e ça të le, me jenë të erzit. Mjafton që mos ta prekni më atë Baj dot grosh më. Po. Baj dot më grosh. A më ti tu i dhonë kohje për të nejnë, ai si di ai të po. Kësajna. Jo. Po, se shkë ka rrotën aty për funi. Ai të po. E di me shpirt, nuk le vetëm ja jem. A patëm që shto? Do duroj shpirtin se ma mirë ta duroj. Ku di gjonë, a do duroj ajo, po. Do duroj, do duroj. Me dur. S'na boni i nerë ky ylli të hullët. Pak të mboj një të mirë njetë, o yll. A shumë keq ylli, pa ka gjatë mirë se e vetën kurdët. Ylli është i përqendruar me gjithë nenen janë. Po ylli është e Dardana! Jo! Dardana! Bjeri! Dardana! Bjeri, thot. Nana, hajde. Hajde. Imagjino të hipte lart me dy këmbë. Të ecë aty. Aty do ishte për shqytje. Jo, aty s'quhet pastaj. Arë, Dardana. Litari, s'ka. Butet litarit me qipa. Shumë larg i kemi këto. It's okay. Shkova unë, të rreq. Se ne që i kemi afër, basta e qa do më të. Po do të thënë më ndryshe se mbajnë të njëri tjetri. Po edhe ju mbajeni. Po të mbajem unë, po mbështeta kja i. Po ti mbështetumi, vetëm kohën mbaje. Hidhja dorën te krah. Po për zotin Jo, jo, Jo. jo. Kam ku të mbajem se shumë larg. Jo, më Se të mund Jo, se jam të rrëzu në mos tani. Pastaj rëndoj më shumë ke vetja se po mbahet ai. Pakën. Ah, e po i që dorën e bigu. Jo, më dha, pret, e kam gjatë rahat, rri. O, Allah, ndërtoni. Janë s'me ju ishit kilet tamam. Qa kile tamam? Po pra. Oh, oh, Andrea, Andrea të keqen. Ka në kafe, shive si kafe atë. Të, të, të. Dukemi që jemi njësoj në kile. Apo jo, ore. Arë Big Basta durën si thëj. Jemi fiks. Edhe ai durën po them si thëj. Shala i fut durët ylli nenes edhe ikën me vrapa. E, po si zeu. Testi. Kena më në. Ylli, shive qa shansi ke në, me tre femra në fakir. Ska, nenen, Esteri, Big Mamën, ti do jesh pa shnet fjalë e vërtet. Lene, Ka më. dorëzo. Nenja do të boj Ester. kafen. Big Mama Groshën, Esteri do të boj muhabet. Si po e le këtë shans me lon Esterin pa shku ti ke fakiri. Dikur e ëndërroje këtë moment. Tani, Inshallah shkon Big Basta që të marrë Mojën statusin. ë, Zoti i shtëpisë, ngel duke thënë unë i shtëpisë, unë i shtëpisë. Harron ai që Randi ka Si bërë. tash, e, unë tu i bo ofert yllit, bërdao, Big Basta. U, harrova. Kush duron pa kafe, e ka kot që rrin vunë. Unë s'duroj, unë duroj. Jo, ti s'duro se s'duroj unë. S'ka lidhje. Bravo, bravo. Ju fitoni. Pse? Po qa të bëjmë, qa të kujdes? Do me lënë. Po pozicione si është drejt. Po e pate ke gjuni plako, nuk e ke problem. Unë e kam gjithë ke kavilja. Se gjunjët i kam, Se ta lënë tash. mu më është në pikë koma. Po këtë themën se kam më. kam. Pi komplet, komplet kjo koma. Kavilja, Majta, e, njerëz, nuk- Iku. Kujdes, shif dhe kovën në herë. A bëj ashtu. Prit, prit. Mbështetu mua o këtë, jo të kam. Mbështetu supim. po. Në ma dorën këtu. E kalon. Ajde i gjysë ore ti. E një ka po vrecën. A shtyp dhe i gjysë. Vetëm Rriqni. Si qa që e kom. Ka, ka. Rrishni i Danës. Iku. Helmus. Mu bo koma miza miza, tashi, tashi Po. është ajo tmerri, Ha të qërë në. dhimbja. Që to e anë mërë burë, herë ashtu, herë ashtu, moje një vend. Po, lëviz ti apo? Minuta dhe në rënë. Ha, plak, Ka pi edhe mu mu ka pi, po qa me bo, do të më duru. Vetëm Shtu kujdes ma kubi, shumë mos rrezikon. rrotullohet kubi. Bo, bo, bo. Ej, kova. Allah, ndërta. Na, të, na, këmë. Merret fryma. Ta mbaj këtu këta unë. O plako më mpi kjo garitje, kjo ngofja. Ma jo drejt se të pëshut ne. Djerës po më dalin plako. Po më bie të fikt. O, e ti, a mund ta mbështesim kamën tjetër këtu, të lutem? Këtë thëmrën te kubi, mund ta mbështesim? Jo. Sigurt? Nëse më pshesh konë përshi. Po mirë, pyete çika kaj. Nuk ban, o Andrea. O vlla, pyete. Nuk ban. Po mirë, po ta shu e mbështesim tërë, ne ne s'arrim dot njëherë, ta E mbështesim, se kemi mbështesim një larg. herë unë një herë nga i. E afron ai te ty, e afron këtë. Pyete një herë, o vlla, o, krye fermer. Nuk lejohet, Andrea. Pyete një herë, o vlla. E kam pyet, o vlla, nuk Po e lejohet. mbështeti dhe ylli o plakë se kanë thënë gjë. Ku e pështeti ylli? E shef agaj, e Çka? shef agaj. Këtë këtu, ja ku e ke, te Çka? cepi. Thembrën e atletes e këmbës tënde e mbështeti Jo, aty. jo, asnjëherë nuk e kom pështet, janë kamerat. O plak, Jo, e jo. mbështeti e plak. Jo, jo, E janë qo- E kamerat. pruri ne në akte, e Në qo edhe rregull, në në rregull, nuk Shu, kam shu, koj, shu, shu, shuj, unë as nuk shuj, e kom shuj, livrit shuj. prej si Mos u merr me ta se e kanë veç me Ku na u beshet i shuj, kam dem, po shuj. ec bre heqo. Janë kamerat. Më fal, e një- mund ta pyesësh për një gjë? Më pyet. Në qoftë se partneri shplodh komën. Si? Unë e e e heq unë, e mbaj unë, e heq Andrea Që ja filmat. dhe po kova rrim ven. Kova nuk derdhe. Jo, po që kështu po të rrom, bra, e njëri e tjetër. Po jo, po nuk ban. Po të Vasha, vasha. Se mos e ke keq kuptu, po them. Jo, jo, Erdi, jo, Rand, shumë i Rand, saktë. Rand, erdi. O, ja, do bëjmë një punë neve. I Japim këng, asaj këmbës fort, ta çojmë te Elon Musk lart në qiell, I derisa të themi bjerë na e sill sa të bjeri gongu. Rrek qërknej. Po ku shkon ashtu? A shkon ai me ato satelitat e tij, me ato Starlinkat e tij, a ça janë ato? Ah, O Dana, kujt i lefti? o në ti, Dana, boll! Si the edhe një? Nuk e të kapshën. Ua, kakaleci? Që aty të Kush majtë është me ai? të nena. Se ju kom bas muje. Ah, bubureci. Iksim. Shi, shi, shi. shi. Eli, të lutem, Aj shif kovën. ama. bubrec, aj bubrec, ti di di tari tu jec. Ec, ec, ec. Nuk të ha, jo. Më rroftë mua krye fermer, kështu. Një keq. Nuk të ha. Vlla, dhe unë kur isha kam pas Atë frikë. ai. Unë e kalu më ka bërë sfidë edhe krye fermerja. Ashtu, nuk më shke frikë. Po. Bën që është shumë, më bën. Jo, ore, çfarë themi? Jo, plak. Po mos ma lësho se unë e kam mazar veç me një kam Edi, me bo, mos- kështu që i të bo. Nuk të ha, Dana, nuk e Nuk ka kam me të bo ty. fitness veç me një kam. Ne ne pesha Lene, Çka ke? Ulu, Ulu, lutem. Heke pa. Ulu, Ne, më le lani to. ulu. O, paste. Bau, ku, ulu. Te e prekur apo jo? Jo. Çfarë bëj? Kuptoj, po Po e prek ti valla. Po jo më kur ma Berand, lu jo. kokën sa ne Vazhdo ti. pengon Jo, me unë prek dorën vetëm që njëri të tjetrin. pra, Në supa. Dhe veten. Okej. Lem rehat, valla, aty rri. Aty rri, mbaj dorën. Nuk se rëna shumë të. Paranojna bashkë, o vlla, se zë mu mu qa ka ma. Ja pelon krejt. Kollin edhe nena. Sa u shplodha plako. Do ulesh ti? Po. Oh! Bjerë do. Imi kanë të dyja portë të dëmë. Imi kanë të dyja portë. U shati e që, ulu. Atë. Që bërë për bërdi? Ishe puta? Djersë të ftohta. Llogarit kafen e rëndë, mos gjë tjetër. Filloj. Të filloj operacioni ngritja. Avash, avash. Bravo, rëndë. O si u zverdha. Ulu Elina, bëj provë kështu. se disa të Po ku t'ulem se nuk mbahem dot ashtu si ju se shisa. Të kap basta zemra. Po të kap basta më Po shpirt. nuk ka për se basta po mbahet te mua, unë po rri për vetëm ke këmba ime. Basta ka maru punë, bë, bë, është Moti, Elina. dëgjo pak, shikon pak këtu. Shiko këtu. Ore, mos bëj eksperimente se... Shiko, e kap këtu. E, prit, prit, mos e kap, prit. Ja, Prit. ja Elinara. Ja. Ja Elinara. Ja, shplodhe Ra, ra, këmbën. ra. Pjesë shumë. S'jam të fokusu. Gadale, vlla, gadale, vlla. Non stop jetu shpurdh. Kujdes, Edi. Ha, u ngrite. Unë ngrita në rregull. ja. Me hek këmën teme, do më thonë vështirë të mujtë. Mu të mu qinoma. Hajde. Hajde. Avash, avash, onen. Avash, avash, mbau te këma e aty. Të ulesh pak. Qyre Ne na om rregull, më burr janë rregull ato. u. Sa t'i shkoj gjaku në kokë aty. Te metëm, më vonë metëm. Do 8 orë, të mpijet koma. Nena, kujdes mikrofonin. Po sepse ajo kështu flet gjithmonë, është një një llafazane e keqe që se ke iden, flet vetëm cepave. Ma be? Mos e rënësh? Dhe ma pak ju? Qa flet për shëpësh, më, mos fol për njerëz tjerë për shëpësh, qa ke thuen surrat. Ku, E, nuk e pata për ty Mos une. u merr bre me të, Nena. Që që hop gojën, Unë okej? ta them Mos fytyrë e hap direkt, më. gojën, Ta gojën them mos e direkt, hap. më. Ta them Mos e hap direkt. gojën Mos se më se thuj, mos pota e të hap fol gojën. për ty, Më dy a kujdes kupton ti? mikrofona, se e në Për për cepa, loje kujdes pota. Ta uplojnë, mikrofon. Ec, stash e shen, bojo. ta uplojnë, stash e Baju shen. ti, më. Bojo, Stash e shen. Baju. që t'ja ka s'ke turp. pokin, Vyk, baju. asaj që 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 Zhalla. shet Nshaj, kësaj. Vyk, se lenam. E Se nshaj. fjalët e tua kemi përbitit kofsha gjallë, besën po ta dhon. Unë stash Ta e shen. zënë ty. Unë stash e nshaj, mos fol me ta. Qa tu fol në për gojë, gjë për gjë Ti për si kallzoj mizat në fjalët e qip. tua unë që i ke fol, ti sot ti kam me ti kallzu në ty. Mizat Fort mirë qip. kam me ti kallzu. As më intereson. E sheh. Qa të kam thënë, ke Hajde mendje se e perverse, sheh. ashtu e Hajde ke. se e sheh, Në sheh momentin ti. që një shoqëri Edhe e kur vallon, koncepton. kur Prostitucioni ki me po ti kujna ja ke thonë ato Po fjalë. normale, po ta them, ato me ta thon prap. Lojën. U kry. Ti ke qenë ajo që Honën qendrat e mirën masazhit veshnat, i ke honën menduar si mirën qendra veshnat, prostitucioni. honën Në atë mirën konotacion e ke veshnat. pasur. E turp të vi për Honën këtë. mirën Honën mirën Turp të vesh. vi për këtë. Tonën mirën vesh, i ki dy qika të urrit. Edhe unë jam Mos qika ngatro mua dikujna, qikat, mos më. e hap gojën. Mos të thash je ti. Po ta them se çfarë kam E di thënë. Lojën, shumë mirë çka kqyre, the. mos u merr me ta. E din ti shumë mirë çka the. E di shumë din valla, jam shumë i mirë qartë se dhe ta janë me thash. video çka ke Po, thënë, ti po, fort mirë. po. Hajde se kur Po. dalin të kallzoj. Edhe ta- edhe ta them prapë se qysh e ke Okej, konceptuar. thuje prapë ti. Në qa konotacioni e Sa ke dush pasur thuj, që Esteri të sa refuzoi dush të vinte thuj ti, shikonte të Sa dush shfaqe. thuj ti, Pa sa shat dush ma thuj. vin As zotën më intereson Sa fare. dush biles. thuj. E nshaj. Unë jam i sigurt për atë që kam Ti thënë. çka Ta thuj them, ti, a don me ta ti- them prapë Veç tash? ka i luge, ha, A don me ta mësan them tjetër prapë? s'bën. Po ha, Ta them. ha, ha, A ta them ha, prapë? apo don Me me hëngër lugë. han ti. Ha, ha Han me ti. lugë, se Han qatë ti, punë o, bën ti, pa veç turp. ha, Han ha. ti. Mos më Veç thuj ha. mua ha, unë flas, Mos nuk e ha. nal, han, han, nuk flet Ti. ti, han, han. Ti. Tra, Han. tra. Sumra bre, Kqyre. ha ti. Ti. Se mësu me hongër. Erdhe ti dhe Ras. kot nana Ras. pa lidhje. Ras aty. Ras. Bo, mo, se edhe femër. Bo. Tonën Se mirën veshna. Më thot mua ti, pa. Kallzoj kujna ja jap të tëra ato fjalë, ti fort Se kam mirë. atë lloj fjalori. Kallzoj unë ty fort mirë. Vetëm nëse ke mundësi Hajde, e thu ti, fjalor ti, unë ti jo. as sen se ki ti çak çak i me pas halati, se tu e qit je për ditë kush je ti. Për ditë je tu e qit. Për ditë je tu e qit. Unë kështu jam. Unë veç se tash jam të dashur Thjesht ta them në Po, se surrat se ke atë Frederico është vërtet. mashkull, i ke bën një mashkullit Shumë masazh, një mashkullit i ke bën masazh. Po. Po, çka tash ti? Ato që bëjnë masazha, çka? Çka, çka ta kastra dit? A tha unë shkoj me bo masazh herë qëllon mashkull, herë femër, ku është problemi? Po, Çka Po, është ço problemi? net, po s'u merr me Mënyra ta. jote të bërit masazh me atë janë të dyja të ndryshme. Po, shumë të Këto ndryshme. e kërkove po, atë sepse natë ta Frederiku ti ta ke bo e kërkove ta masazh, e ti, kërkove ku- ku qa ke e kërkove bo, atë ti, natë çfarë historinë mesazhi tënde ke ta dhënë? përdorjen kundrejt meje sikur unë ta Çfarë përdora në mesazhi mënyrë më të ke keqe, po nuk të eci Frederikut shpirti. masazh, Shiko, morë do të me të ardhë. andej me ndaj format Morë tjetër do të me të përdor. ardhë. Morë do të me të ardhë. Marrë do të me të ardhë. Po pra, ça po ndryshimi ka? Jemi tu lujt, Ça ndryshimi ka? Po, mos u mëno mu merr me neve, masa ne na vazhdoni bisedën Rriku që Rriku. Ça ndryshimi ka? Le, mos u bë gacëm Au, lut. Rriku është kështu, e Gacëm madh. lut, gacëm lut, atëherë vazhdoni, gacëm lut. Gacëm lut. Atëherë vazhdoni. Nuk merrem, se me e, o Ester, për, për Riku nuk merrem una kur i di të tjerë që janë lidhe, po Riku që ishte i martuar, burrë i martuar ishte. Pse e bëri? Atë tjetrin, Limin, a e dinte që ishte një marrëdhënie me Albën, pse shkoi atje? Qëllimi i saj ishte t'i ndante. Shaj, po Bën me madhin zot. Jo, Leo, prit. Do të rrish. Keni kohë me vazhdu, më pasha zotin në shaj. Jo, bes ki nevoj, le, që si në kam pej tashti. Hamam. Vazhdon bisedën. Plasi mua se qa thotë. Vazhdoni mrena, falni sa doni. Kafe amerikane. Kafe me katër trame. Ka filluar lodhja. Shtyje ti Eli që ta liroj pak ai. Shtyje ti që ta liroj pak ai. Kam pas respekt deri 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 mbrëm. Si në keni pej tashti. Se kam vlerësuar për atë që bën, për atë që ishe këtu, po në momentin që keni një mendje perverse që dy shok sipas teje, që nga në atë mënyrë krijojnë flirte gjëra, qoftë ti që je për kokën tënde. Jo për mua. Se mua s'më prish punë. Ma qitë veshin, e ljomë. Një mana. Ma qitë veshin, e ljomë. Po e qa du me vazhdu, më mi përsërit fjalët e njëjta, Qa ku e ka keni thonë falni ato të mana. vetën, e Jemi s'kam të sen, lujtë, jam thonë Ka krejtën. vidja. Veç le të lanë gëjën. Gëjën le të lanë se i ka met sa shit këto anash. Të ras. Me hëngë që u lypsh, Të pra me që ras, pas ka të shit. ras. S'të vjen Po turp. se ras, Shit, mirë, po, më shok duke madhin nervoz, zë sa vallahi, shit. jo. Pas ka shit. Shit duke mirë ti më. Ja dike mirë shihen pra. Ja paske ja dike mirë shihen. Ik moj dreq se Sa që nga Allah na roj të bukur. marrë të dreq të marrë të dreq femër, jo. Ik se na Se dhe që na i goja. Pa më ka dalë mashkull pa iri. E, Jo, po. Hysen. Qa ke Eli? Femër ka dalë mashkull pa iri. O, bra, për këshyri. O dele rud. Cena. Le më pak, le më pak. Peshen, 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 peshen. Shkollë, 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 shkollë. Që Ai pa. se del në sfidë. O, s'lejohet me u prek. Lejohet me u prek, që, me bo që palla? Jo. Unë po vinë, unë një një. Ta unë këta. Ujëra. Mo na lëshoti se rash. Këtu ere. Jo t'jena në këtë shit, ama fuck it qini boll, nena, kur nuk e uli o kryt, kom shumë zemër, do me marrë. Do ta shplodhësh Plot barriera për para, fuck it, e di, kom i dal. Hiqe fare. Edhe Ne, je të plot dash, karriera. jam të dash me nshu, a je të dash me Apo do nal me ajo? nshu? Jo, po nalo. Pse more? Nalo S'lejohet me si heq, je me je Eli, të se ma aty ishte ka me për ta klena, je të ma pru. Po s'jam tu shtynë, Gjese, ti më tani jetu majt për folim. me unë dur në xhepa i kam Tani si zame. folim, burr. Po. Tani kënën. Ta marrim që sfidë bile ta Po ta dyqysh kryejmë. du të me hec koha vëlla, se se mu ka Po, pika pe ma. di. Veç ta drejtoj që tjetrën, maje pak ti. Qa është? Qa ti? Qa është? Kujdes, fakiri po pret. Pak po. E vlla. Ke pirë ti apo qa? Keq. Ta ul. E ulëm. Jo, Nuk e, nuk e ndjej unë më. E bëjmë. E se rri. Rri. Po të dojë bashkë të gjithë. Qa është? Agium, agium. Po, Hajde unë. s'po i gacmoj. Po i ndihmoj. Aga lejohet. Sorry. Po e se, a lejohet Puna që e boni çfarë edhe. Jo, e, po pra, po ne po them ta pyes, a lejohet tani? Do më kishte thënë ma Ester kujdes. Qa? I që kam ke kavilja. Por besoj je kaq që bësh gjithë, apo jo? Ke kavilja, e di ku është kavilja. Mos bëj masazh, Poshtë mos bëj asaj masazh, se do kockës. të Që, jo aty, poshtë. Mos bëj masazh. se do të Unë kashtu folë, më bën nervoz. Poshtë kësaj. E, Aga, të lutem, lejohet t'ia fërkoj se Nga kjo quhet kavilja. Je, anash Ti je të asaj. livrit në stop. Zogu kemës më sa. A, zogu i thoni ju? Zogu na lusha. Mund t'ia bësh edhe bazës, besoj. Oh, Se se majt dot më. Se më kanë. Ha? E lem lale, se se majt dot. Ranav, ranav. Oh, Ma shumë. Jo, Pa Do kallzu të bjerë hiç se fikët zhame. tue. Okej, hajde. Veç e ulim poshtë. Okej? Okej. Humbën. Çfarë? Uj, Po me se këqyrë bre? Ça ndodhi? Mos lëshoni dagu, se jeni për çmim. Bravo, bravo. Mos e ra në qëto. Jeni për çmim, ndodhi, si të me? mund, taksirat. Rdhimbje keqe. E mirë. Po, po, normal, Po, lake. po, Gjithë kjo peshë, valla, si. Po lake. Si ta bëjmë? Ulu, ulu. Pse i keme? Po se ma do të bush të ma gjithën është gjitha e peshme i kom. Elina Ulu ka pak, Elina, mojtë ulu pak, kështu Elina, si sipërfaqësisht. Ulu e. Po ne jemi nga 75 kg edhe kur vje funi po rrim. Jo ti 115. Ua, tani duhet me atë. Po le të shplodhen pak, një, le të shplodhen pak. A jam ti? Ike, ike, A më ka- le a ndjen Liza? shtëpinë, qaj maro, qaj moj bia, me tre femra lake tek fakiri, eca aty. Na e futi gjithve, shpëtoj, edhe këtë javë. Ha? Iku, kanali 2, triple, Qa sot? ne kot po rrim tash, po po hajmi me yllin, e kupton? Jo, s'po hajmë, ndërsa... A më të fitoj dhe unë një. Kishe Po, vështë se me kurën. rezistova. A, dejt hanën. Kush fiton del nominim, ë? Kështu është kjo? Oh, Allah, Allah. Allah. Ti u martove, lale, po unë që dhe qarë. Qa ke ma nduel? Jo, Po shefa më bo koma, apo s'më bo? Po, vlla, shiko është kamera. Shiko e ke tjetër. Hej, bre. E murzune. Ku i guona? Ah, Që tu mojt, ti mojt që tu, kur të mbje koma në tokë fini. Jo, më s'kam sinozit, më shumë. Tu mojt për meje, thot jam tu të mojt. Unë t'jem si ju e lej ylli, direkte. Ylli, vetëm ne të tre do jemi në shtëpi. Se Andueli me Andrean janë ke njëshi. Ta boni shenjë, që s'po në përgjë. Unë ju lej rahat, unë s'bëj llafe. Ma le ta fitoj këtë gjën. Tule mund çik. Ulu vlla, vetëm mos u rrëzo. Ha, më thuaj kur të ulesh. Bravo. Bravo. Ajo, aty. Op, S'ka gjë po hënë se ngre prap. Ha, do të shtypi çik kështu? Jo, jo, nuk ka nevojë, jo. Jo, jo, mos. A, që ti gjithë fi- gjithë sfidat me meshku i ke fitu, lale, po s'ke marrë gjë më duket. Apo Jo, ke marrë as jo, telefon? jo. Mendo që do marrësh jo telefon, çfarë do marrim? Gjatë. Televizor me ngjyra. Nga vita, nga vita imagjino të gjithë kjo sakrificë, thoj Nga vita ke buxhetit tuaj një- i shtuen bolmetet e vitës. Kanë lop Po, që e kalojnë shumën 100-200 euro. Edhe shtypi. nga vita marrim abonim falas ke stallat e qumshit. Të ngrihem. Ha? Ngriu, ngriu. Bravo. Bravo, Andrea. Po, Ja, dam, kaq prit, ishte. lëvit Tash i shumë. filloj unë. Ti ma si je ty ja Prit, do ulesh? Se sa me majtë Jo, për një jo, jo. Pesi, asi 5-6 herë krejt e kom jo mull. Ti nën stop edhe ja hup Ta do energjinë bëni çek me komës. po. Çfarë do S'jam të bosan. Do me çumë po. Ta dhash apo? Do një cigarë ti Po e pim për gjysëm tash. Na, vlla, një- Ne bashkë do e fitojmë. Bash din dajmë. Na dhe kaq. E di çfarë do fitosh? e? Gjën. Aparatura për mjeljen e lopëve. Qështu habite Këtë. shkon ma poshtë, më I sa shet në Itali ti gjysmë. Qështë ai, këtë. Mu mi e blek në dorë, edhe? Këtë do fitojmë. Kere këtë. Ma, ma, mos lëvret, mos lëvret. Jo, ti je, s'un ta kam shu peshë. Imagjino ato me ul kështu si ne, Mos jam të lëvrit me kamerë, burr. Ti je tu bë dy orë, stilat futbollit. se janë shumë gjatë. Mos luj me ta. Një vendin të mojt. Oh! E, e, e Do qita ta në pjesë. dua vendlindjen e babit tim. Ja. Do ulesh pak. Basta se ka derë theve që kanë lëshu kështu. E. Ma vita, vita. A qa bëhet për i gotë qumësh vita. Sfida. Ka si ona s'është e njëjtë. Imagjino, 36 sahat shumë me Rri aty hongër i ulur, pjatë bravo. për shesh me vita. A je mirë ashtu ulur? Unë mirë jam, po nuk e di a do ngrihem dot mo, e kupto, kështu që priti herë të, më kap sa dush ti mu, unë mund ngrihem me gjithë këtë komën kështu. Jo, vëre dorën te atletja. E kupto, ve dorën ku dush ti. Prit që mos të ço. Jo, jo, s'po çohem, po po ve, po po i bëj çik masazheri komës. Se me demek na thanë vish atlete. Kjo ishte më mirë zbath apo? Jo, zbath jo se dhim. Kujdes. Unë thash vish atlete, po nuk e kisha për ju. Unë thash vish atlete. Ti the? Ja, po është normal që është më mirë me atlete. Lese të mbaj unë plako, mos e lodh. Pse ka atletë amerikanë, po e më di. Mbaj unë këtu din. Bravo, lojë e fortë është me thënë drejtën, edhe pse Edhe pse po na bo trupi miza miza, s'ka problem. Sa të na filloj buburrecat, mos të ja. Ka një llaf ky vëlla. Të më çu poshtë? Jo, jo. Tjetrën po. Pak, qështu se ju. Po. Ne bëjmë llafe me një tjetrin, po sfidat i ka agaj. Nëse erdh. Estigfirullah. Kush e ka shpi këtu të të lutem? Uza. E kemi një njoftim. E kam unë. Okej. Sa është shtatë? Duhet të ishe mrene, unë me njoftim. Se këtu që ka qëre të rrohet, sa vamik, veri. Pra se lejohen provokimet kundrejt njëri tjetrit. Po ça provokimesh merresh me njerëz pa lidhje. Kujdes ama. Me një përveçin, ç'kuptim o vazë, s'po të marrim vesh. Ha? Kam duel nuk ki drejt, ki drejt veç me këshyr sfidën, jo me fol. Kam të drejt, si mo, kush e di jo, që jep më drejt? Jo, ata për shembull me fol me neve, ki drejt veç me këshyr sfidën. Unë kam të drejt me fol sa të vogël si kryefermer. Vlla, unë si kryefermer qëndron korniza të kryefermerit. Vlla, kush je ti që më thosh nuk ke drejt me fol? Kush je ti? Le mos ja fut kot. Unë kam të them të drejtë të them, lejohen provokimet kundrejt njëri tjetrit. Le mos ja fut kot. Po kjo është dhe luftë psikologjike në fund. Absolutisht po. Njeriu. Kryefermeri me i kallzu çka ka drejt. Pse reagon o burrë? Ej, pas kanë ndru këto. Jastiqet e oxhakut, e kësaj. Çka thashi? Pse bën ashtu? Po urdhno gati më lutem. Po më vlla, ka drejt thotë. Si isha marrë tu fol me ty? Edhe i thot aty nga. Po më po si isha tu fol marrë me ty? Si, e manda. Si isha tu fol me ty? Jo. Si përzi është ti ora? Ik atje. E mos më thuj mu ik atje. Ik atje. Mos të rrej. Mos të rrej. Ik atje. Më ke mësu ti që flet shumë. Ik atje. Ora mos më thuj mu ik atje po them po se vjen ty ta hedh. Po ik, më le të qetë, më le të qetë si jam tu lujt. Ora vi ta hedh kovën po them. Le të qetë. Oh. Oh, veç pak. Trego ti mu ik atje. Okej. Mos u tut bre yll. Korona i përshëndetje. Okej. Mm. Që, me kënë të resh ashtu borë, thojnë. Mangupi Toyota. Mangupi Toyota. Me kënë të resh borë, më zara. E shofësh mangupin e Toyota. Mangupi Toyota. Me bateria. Ej, këqyre lojën. Tu e këqyre lojën jam super bonë. Merë urdhra dhe ju, hajde shpejt merë Ik atje. Ik atje. Ik atje. Ik atje. Thuj, thuj, ik atje. Ik atje. Thuj, ik atje. Ik atje. Gjoj yllin se. Ik atje. Gjoj yllin se ta umi lojën. Te të tha, ta ula kovën. Çu gjuje kovën, hajt tash çu e gjun kovën. Hajt çu e gjun kovën. Hajt çu e gjun kovën. Çu gjuje kovën, hajde. Gjoj yllin. Çu çu. Gjoj yllin. Çu çu. E ngoj yllin. E kam vendas 03 dhe 03 bojnë 06 Gjilan gjithë e kanë gjatin me gjishta. Qyre ma. O, sa bukur. Që tha Luana ju djegi, po kujt i djeg le ta mbaje. Kujt i djeg le ta mbaje. Mesazhe, ti. Më vjen Mesazh jep ti. Ue. Mesazh jep ti. Ue, ue, ue. Ti je një hipokrit e madhe. Ue, ue, ue. Je një hipokrit e madhe. Je një kontradiktore të tmerrshme. Po se din. Sa bukur. Na re hise këtu ça me bo. Duhet me la, po duhet shumë ujë me la. Qa? Prezencën e kësaj. Jo, më kena pishinën. Jo, më se të qunë. Si të kyçe jeni në pishinë pa lasët. Pej love, pej serës në pishinë pa u la. Kujdes. Do thot gubavllaki në katror, ue, maksimale. Maksimale. Si Gania. Flet për pastërti. Ue, ue, ue. Ganin. Se po dhe? Me Albin. Gania është e lartë. po. Mund e shmu. Të i dhonë zërë. Shi sa e... Ua, sa e pështirë. Ua, sa e shpifur. Ua, mami, si e bën këtë? Çfarë është ky servilizëm? Ua, ua, ua. Ku e diti mi jeta për qa është? Qa të tha, zysha? Jo, zysha nuk më thot këto, mua po the mua. Edukatorja, qa të tha? Si zysh që jam. Po basta, ku është? Është Shi të bo sikur këta Në t'afro ku futbollistat kam. e ke pa. Pip pip, tu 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 Jam tu të, tu jam tu. të, kërcime këtë në shpinë, jam të e bo. Sa dhimi keq është në. Po, është shumë e keq olla, më pjetë. Ka dhe Messi. Nëse po kusitu shtu të bazen. Po, Eli, mund ta mbash tani Dardanën që e inkranove, ha? Me kusit të rreth lula, të bëjnë atë më hejtë, që rrethit. Se na vjen ai farë. Po ikni aty, ajo po luan vjen këtu. Na tha bari aty. I kem të, kësa e ka. Këta e kena në shtëpi. Këta rriqnat. Hajde që pak më nenë. Vend pa Mi kop për krye, mi Po, mi Andrej, hek sikur më fal Dardanën, pak. se po, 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 po. S'ka gjë. Rriqni. Po bën vaki, po sikur ta ulim pak në Edhe këtë. një, dy i ka, Pa një tokë, të vend cek që në ty ku tokë. ja hekom. Dardanës. Pafshim. Okej, çfarë? Mund të rrëshkas kova. Nuk më ndihmon. E di jeni lodhë, sfidë shumë e bukur, shumë e vështirë, por ku i dihet, mund të jetë 3-400 kren lopë. Duro edhe pak. Një gallatë mu më pijet dhe krau kur e u. Kam u fshi. Vita s'ke nevojë, tek lopë me të falë si puna e Lars këtu. Se di Lars. Të hape fa Kam dëgjuar shumë, se mbaj mend. Tek lopë daku, si Lara me ta falë, hap fabrikën. Jo, Duke shqytë të mblatë një herë, pastaj duke Çfarë filluar ditë me lukë ti moj, bëra speshën këtu, mund është me këshur ka dush. Sa lek është litri qumshit në të jashtë? 2000 lekë. Na iku hanër. Hana vjen sa s'ta bjen, kur i shkojmë qasi që. O, bala. Po basta, e mirë. Okej, oj, për, për jodio. Ja, kam nevojë për bisturi. Imagjino, unë pina nejën, dak, imagjino ju. Shqit aty e këshur. Erandi kafen e ka fitu herë. Do Ti ulesh ti çfarë? jetën, thonë. Do ulesh, në ma dorën këtu, më. Basa ju ka pika ma keq fare. Një i adoptuar e një i lindur. Erandi si futbollist. U grill. Prezenca e disave po më bëjnë më të mirë. Kështë ke vesh api. E duq. Ja ka nisë me alë shumë tash. Do çosh? Ne i këpucën. Po ky fol olla. Jo drejt kam. Është tërsa jo, edhe kjo humbi. S'di si e heq, e heq, dot? Jo, ule kam. Ule A po të këtë ndihmon që dorën. kjo që po bën qështu? Më heq këpucën. Jo, se të dhëm kama më shumë. Jo, s'po bëj herë se po duroj o burr, se i të livrit shumë. Që do bëj, do më hapë si qik dorën. E, e shkëputi që. Lirohe fare. Na, Jo, shu, jo. Elinara. Se kush i ve prap mas ne. Ha, mos se ti ve më burr. Ku? U, që tash ma ka kapë cica. Kështu të zë. Po më dhem gjuri shumë, plako. Edhe një orë që do ta marr. Jo, një orë, po dejnë sa batë shtu. Jo, unë veç edhe një orë e marr që ta bëjmë. Edhe pa i bo këto lëvizjet të tua heq, a? Veç mos e, Prit. se unë e kam komën më të shkurtë se ti. Kur pëlqen deri në fund të jam jam unë mos më prek, Tërhiqe. edhe është e habi. Edhe unë ta ngrejti të Kallëzo kur desh me shtyp të poshtë, okej? Shumë lehtë, Po nga ciao. pak nga pak. E Gati? zeza, po. Mos është, ja, që kjo kena lanë për mos që të lisë. E, lartë aty. Si të vonë. Do me ishte ndra. Di, di, po të me pyet agajnë ku ne kanë lanë. Je mirë. E kësa, ke hane. No, është më mirë. Ulet. Që pak me. Unë e pi shampon. Hejta të mund gjithë si Rabo, më e, se ma mong. e që këtë shënu. Ferma shumë e ëmbël thërë politonk. Vita me një anë, vita me një anë. Oh, e ka bubret edhe. Nuk është, nuk është qysh. Mm. Kafen e ke fituar, me gjitha Mos të e pse mos shty, fitosh bre në gjë më të mirë, madhe. kallzo kur Mos desh e me fitosh shty. në- Me na pa njerëzit këtë dere gjelale. Qysh e kap, qysh e kap Dordona me dy durët e ka kap. Ka ngatru me mashkull ajo Elinara. Po Po, po, basta, do të haj, aha, a e keni shef, cigare? Pastaj ta rikthej. S'il vous plaît. Vish, moje pak, vish ta kthej unë. Jo, më së. Kamën, kamën, se kam nevojë me. Se jam të levrit që sa. Kina me marrë kallje. Ti në të majtën unë djathën. Se e kom djeg krejt. A di sho të më bon, sikur Sure. me qitë, mersi. Faleminderit, shtrujt zoti. Për si se Po, po, shë luftoj gaj për s'ka ty, dert. plako. Nuk dorëzohet. Se mua maksimumi do më lënë mbyllur të njëshi. Body hava e kanë. Jo, më, po... O, Andrea. Qarë? Për Andrejn. Që thonë? A, mesazh i bukur, a? Jo, jo, Andrea, Andrea. Pse, që thanë? Gojë mirë, Andrea. Mm. Si, si? Sillet, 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 sillet rrota, sillet njerëzit, sillet si kur rrota. Na, na, Ma, këqyr. O, Allah i madh jeti. O, Allah i madh. Unë jam mësu me kësaj, po kur vjen për herë të parë është interesant. Zajt. Qo më nalt pak. Ja, rabi. Qo nalt. Mos e në poshtë. Ylli. Dy hera përmenen Andrejn, po edhe mu më përmenen. Edhe mu më dok. Jo, ti s'ke. Këto përmenen dy herë, mu një herë më dok. Ky të përmeni, trejtën herë. Dy herë të. Po së rëtë se, po shumë punë ja. Shiko, që se dhe më gjuni. Po dush të ulesh me një gjuhë, e të rishtë, Ylli, kujdes mikrofonin. të rishtë ca kohë me një gjuhë. E kupton? Sens, Mund thash. të kështu. E kupton që po Të të rri ulur, thoti? E, kapu të mu. Edhe ulu, po veje gjunin mrapa. Veje gjunin, rri ulur me gjuhë. E, E kupton? jo kështu. Ulu Hej, me hej, gjuhë. hej, mos. Jo, nuk ulur. Nuk lejohet? Jo. Nuk me guzon me prek as kubin e burr. Prandaj e vëdoron te atleti. Ma u fort, s'ka problem. Ma u ku dush. Bëhet miza? E rëndë. Kujdes mikrofonin. Se ça bëre? Të ngrihem? Mhm. Prit. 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 Upa! A, zot. Këtë këtheje. Shë. Astagfirullah. Upala. Unë dorën ti. Po pse s'vënë muzika gaj, valla? Natën e ka shumë të madhe. Shumë. Moje bre pak drejt bre. Mirë e ke. Kjo nuk është e lodhur fare. Jo, e fare, fare. S'është e lodhur, e di se është e lodhur. Është të drejtë ishte. Moje. Ishim fëmi Shtë në dorë më thellë. Lindur në një stil Shatarja ime mi kerini Jeta është gatë Mjaltin e bën pelin Vesin vetë As unaz, as dasëm me flamur Thëllëza ime ëndërr e pashpreh Edhe pse kur ne nuk u jo, jo, prekëm kur Nuk jam tu mujt, se këtë peshën e kam me një kamë Sa e bukur me vera Ta lëshoj pak peshën këtë tjetrën. Çova, sa është? Në maj Isha i strukur në ombrellë Mysafir në e saj Moj e lindë e rritur në Kosovë, syri yt qerpik i fjetur. Jo nuk dua për të shiku. Dora, e të shumë. Qëre lojën. Këtë të shku të poshtë të qytë e linare. Lojë e fortë, sfidë e fortë. Pesho këtu po deshe. Bravo qoftë. Moj e lindë e rritur në vëzë, e qerpik i vjetë. Po e pshteta kokën n'gjoksin tënd, s'dua ngrihem për një shekull. Moj e lindë e rritur në Kosovë, syri yt Interesant, fanellat bardha kanë humbë. Po e pshteta kokën n'gjoksin tënd, dua të ngrihem. Jo nuk dua ndrihem, o për një shekull. I lash rojet i lash brigjet, fusha gjelbra mrekulli, sa m'ka marrë malli moj zemër, grushta tu vrapu me bi, Zotit i jam lutur, gjejëm prapë të kroj, loku yt ombrellë magjik, poshtë, trupin tim të më mbulon. Oh, oh, e lindë e lindur në Kosovë, syri qerpik i vjetur. Po e psheta kokën gjoksin tënd, s'dua të ngrihem për një shekull. Moj e lindë e rritur në Kosovë, syri qerpik i fjetur. Po e psheta kokën gjoksin tënd, s'dua të ngrihem, jo nuk dua të ngrihem, o për një shekull. Dana! Sa pa të ngollë. Dana! Si flutë. Moj e lindë e rritur në Kosovë, syri qerpik i fjetur, po e psheta kokën gjoksin tënd. Seriozisht? Sha zotën, po. është e hutume shumë. Hutohet shumë, hutohet. S'do në çka. Tuare. Nga ikën ti. Gabi të stres të Kush? Po, a? S'kam za me knu, do e kisha knu. Më e bukur, mos pejane, ma e huna e kësaj ane, arëm pranvere, e Nga do që Ty Shkodër ka do që shkon. E kujtoj Jo, bësa Çdo që Po, a? Që thuaj. Dhe ishim të ri me të vërtetë. Kanga Hillit, Kush? kanga Hillit. Që shë ka emnin e? Aj? Ai që kënan? Se më men. Në qëndrem Smajli. E kujtoj Me mallën gjithë Ai ka bërë me nga? Ku e mësova jetën si fëmijë Dhe ishim të ri me të vërtet të ri E kujtoj me mallën gjithë Çdo rrugicë qytetit tim Ku e mësova jetën si fëmijë Dhe ishim të ri me të vërtet të ri Ty Shkodër ka do që shkoj Kam në zemër s'të harroj Asa mall që ka për ty Një kafe qarshi me pi Që shko të feja së shia. Tek ty zgjohet pa penar E gjithçka që mu ka vrar Shpirti zemra më janë vra Keq gurbeti na ka nda Ah, si del zani Ah, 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 Atje ne, ah atje Atje flenë ëndrat e mia Ku më pret përherë shoqnia Në ahengjet familjare Ta knojnë kongën qytetare Atje flenë ëndrat e mia Ku më pret përherë shoqnia Në ahengjet familjare Ta knojnë kongën oh, qytetare Ty Shkodër ka do që shkoj Kam në zemër s'të harroj O sa mall që kam për ty Një kafe Fem të bën baby Shko poshtë Tek ty zgjohet pa penar. penon Te kam në me S'ka që u kam lanë Shpirti zemra më janë ra Keq kur betina ka nda Ku ka kamerën njënë kamerë kalon të ana tjetër? Jo, është me çorape. E rënda, po mundesh? Ha? E ka mundesh? Po do përpiqem munem. Pa? Po munem. E shumë mirë. S'dorë të u dhe rëndi, i na të shorër. Kujdes! Veç na jena pak ma shumë. Po, A ja kanë shu pak. Ha, ha, ha. Ja kanë shu pak. A, s'ka. Riku di tash e kish shu ka herë. E, Riku ka pas probleme ka më. Jo, e kish majt, ta garantoj. Para Big Mamës kurrë s'e kish shu. Ja, para Big Mamës jo. Kurrë, hiç, unë ta garantoj. Edhe para Riku Big koni Bossës. fort më në loja, seriozisht. U koni përpikt shumë. Ai kur u hinë sfidë, s'ka këshyrë me. A kry punë. Do qash, qa do bësh? Edhe u konë Vetëm shumë kuj, ashtu ku? e ka pas kryt e fort në sfidë. E kanë shumë. Prit të shi do qonë. Na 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 Ai ma shumë më në vetën u lëqë. Ej, kam rishtatin Dhe se po të në shumë. Jo, jo. Bilbila Oh, you don't remember the no, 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 Pak, pak. Ta bili mos me mënu vetën, atë se jo që najsen. Që më netë. Jo, dhe të njëjtën kohë, jo. Jo, po ti je në stop të e bo. Jo, po kallëzëm kur dush me bote, se unë e maj. Pa, po kallëzon ti? Jo, se unë e maj. Po, po, po Unë se di kallëzon kur ti, e po, bën po, te. po. Qonel. Shpën keq. Shpën keq. Po i lutem hanës, unë vështi me pa. Do ta ngresh pak, ngre pak, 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 ngre. Ngre pak. Shpën keq. Që kanë shuar aty. Mos më ranash. Mos më ranan dorë shumë, se po ma hup balancën, se në dorë në xhep e kam. Ujna mbarova. Pojna ka ata. Janë do kongrosisht shumë të forta. Big Mama! Big Mama! Hmm? O Ester! Mirë, kështu të lejmë të shkojë poshtë, se mos në shumë i gjumë. Jo, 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 kështu. Rinara! Po them të lejmë kështu të nrehet.